Përshëndetje nga Roma, ku kemi kryer dy takime të rëndësishme me kryeministrin dhe ministrin e jashtëm në funksion të rindërtimit në vigjilje të konferencës së donatorëve për Shqipërinë, e cila do të mbahet në Bruksel në 17 shkurt, nën kujdesin e presidentes Komisionit Europian Ursula von der Leyen. Unë kam falendëruar natyrisht kryeministrin Conte dhe ministrin e jashtëm Luigi Di Maio për ndihmën e paçmuar të Italisë mike qysh në orët e para pas tërmetit shkatërrues të 26 nëntorit. I kam informuar për punën që kemi bërë me planet e rindërtimit, si edhe me raportin e dëmeve, i cili pritet të përfundoj në ditën vijim në bashkëpunim me Bashkimin Evropian dhe Kombet e Bashkuara. Shifra përfundimtare nuk ka dalë ende, por të dhënat e konsiderueshme që janë mbledhur deri tani na japin një shumë që në fund do të rrotullohet rreth 1 miliardit euro, pak më shumë, pak më pak. Ne do bëjmë çmos edhe me ndihmën e miqve të mëdhenj të Shqipërisë, ku Italia është pa asnjë dyshim ndër më të afërtit, që konferenca e donatorëve të jetë një sukses. Ndërkohë që e kemi shumë të qartë që për të përmbushur të gjithë nevojën e jashtëzakonshme nuk do të mjaftojë. Por ama jemi të mirë përgatitur për të vijuar pas konferencës edhe me disa veprime të tjera kurajoze në aspektin financiar, duke përfituar nga qëndrueshmëria e lartë makroekonomike që kemi garantuar në këto vite reformash, si edhe duke kombinuar disa skema financimi për ndërtimin. Gjithnjë, pa ndërprerë, sepse kjo është ambicia, dhe pa reduktuar programet tjera të investimeve, të zhvillimit dhe të mbrojtjes sociale gjithashtu. Jam shumë mirënjohës dhe realisht inkurajuar nga vëmendja veçantë dhe nga dishmëria e plot që kam gjetur, qoftë nga kryeministri, qoftë nga ministri i jashtëm, ndërkohë që do të vijoj me takimin me kancelaren Merkel në fillim javën e ardhshme dhe më tutje edhe me disa kontakte kyçe të nivelit lartë, në mënyrë që konferenca të jetë një sukses. Dhe ju informoj po ashtu se planet e rindërtimit po ecin shpejt, brenda kalendarit të parashikuar, për të mundësuar fillimin e ngritjes banesave të para individuale në pranverë dhe përfunduar me shtëpit në zonën rurale brenda vitit 2020. Po punohet edhe me planet e zonave të rindërtimit në qytetet e prekura, brenda perimetrit, ku ndërhyrjet do t'jenë masive dhe procesi i projektimit natyrshëm pak më i gjatë. Por jemi brenda fatave të përcaktuara dhe ndërkohë është e qartë për të gjithë dhe dua ta ritheksoj se do të vijojmë të paguajmë deri ditën e fundit qiranë e shtëpisë ku janë sistemuar njerëz dhe prekur, deri kur t'i kthejmë në apartamentet e reja. Gjithashtu, jemi brenda fatave edhe me kalendarin ambicios të rindërtimit të shkollave në gjithë zonën e prekur, si edhe të spitalit Laçit, së bashku me 5 qendra shëndetësore që duhen ndërtuar nga e para. E di shumë mirë që për njerëz të prekur çdo ditë në fakt është shumë më gjatë sepse është një pritje e lodhshme,
por ju lutem gjithë dhe të mirë kuptojnë nevojën për durim. Durim dhe besim plot se askush nuk do të mbetet vetëm. Përshëndetje.